Të dashur shikues, mirë se erdhët në episodin e radhës të emisionit 7 ditë me Panxha që transmetohet çdo të premte në Klan Kosovë. Sonte do të flasim për këto tema. Si rregullohen kompanitë kosovare, a janë biznese familjare a kompani moderne? Për këtë çështje kemi bërë një story që ka përgatitur Agnesa, ndërsa në studio kemi zonën Blinera Osmani nga kompania Sejdiu dhe Qerkini, ku do të flet për rregullimet ligjore të qeverisjes korporative. Në pjesën e dytë pastaj kemi të bëjmë me sa investojnë kompanitë në negociata. Si dhe për këtë e kemi përgatitur një intervistë me ekspertin e negociatave, zotërin Habib Shamon, që është profesor i respektuar nga Teksasi i Amerikës. Për më shumë, kemi një përmbledhje të lajmeve dhe kthehemi pas pak në emision. Shkalla e papunësisë në Kosovë është rritur. Këtë e tregojnë të dhënat e fundit të publikuara nga Agjencia e Statistikave të Kosovës. Sipas rezultateve të anketës së fuqisë punëtore në tremujorin e 4 të 2021, shkalla e papunësisë ishte 19.0%, thuhet në këtë publikim, derisa në publikimin paraprak të tremujorit të 3 2021, shkalla e papunësisë ishte 17.7%. Papunësia më e theksuar sipas ASK-s është tek gjinia femrore me 24.1% krahasuar me gjinin mashkullore 17.0%. Derisa shkalla më e theksuar e papunësisë është tek grup moshat 15 deri në 24 vjeçare me 34.6%. Kurse fuqia jo aktive është 60.8% me fokus të veçantë tek femrat me 77.9% krahasuar me meshkujt 43.7%, që rezulton po ashtu një rritje nga publikimi paraprak ku fuqia punëtore jo aktive ishte 59.4%. Nga janari deri në fund të muajit tetor 2022, bankat komerciale në Kosovë kanë arritur të sigurojnë një fitim prej 120.3 milion eurosh. Sipas raportit Sistemi Financiar tetor 2022 prezantuar nga Banka Qendrore e Kosovës, del se deri në këtë periudhë bankat kanë fituar 20 milion euro më shumë krahasuar me vitin paraprak. Aty theksohet se të hyrat ishin 303 milion euro, prej të cilave 214.9 milion euro ishin nga interesi. Ndërkaq, qytetarët e Kosovës i kanë 4 miliard e 268 milion euro borxh bankave komerciale, mirë po vlera e depozitave ka shkuar në 5 miliard e 289 milion euro, njofton BÇK. Qeveria e Kosovës ka miratuar vendimin për zgjatjen e masave emergjente në furnizimin me energji. Ky vendim është marrë të martën në mbledhjen e 110 të qeverisë, e cila është mbajtur në formë elektronike. Sipas njoftimit, vendimi është miratuar me qëllim të normalizimit të plotë të gjendjes në nivel të shtrirjes dhe kohëzgjatjes së nevojshme edhe për 30 ditë. Qeveria në këtë mbledhje ka miratuar 6 vendime, në mesin e tyre ndarjen e mjeteve për shtesat prej 100 euro për punëtorët e ndërmarrjeve publike dhe për studentët, ndërsa i ka propozuar Kuvendit të Kosovës miratimin e vendimit për dërgimin e kontingjentit të Forcës së Sigurisë së Kosovës jashtë vendit. Qeverisja korporative është sistemi me të cilin kompani drejtohen dhe kontrollohen, e ku bordet e drejtorëve janë përgjegjës për qeverisjen e kompanisë. Kjo është shumë e rëndësishme sepse krijon një sistem rregullash dhe praktikash që përcaktojnë se si funksionon një kompani dhe si ajo parafron interesat e të gjithë aktorëve të saj. Qeverisja e mirë e korporatës çon në praktika etike të biznesit, gjë që çon në qëndrueshmëri financiare. Nga ana tjetër, kjo mund të tërheqë investitor. Ndërkohë, në botë ekzistojnë 3 modele kryesore të udhëheqjes mbi të cilat bazohet teoria e qeverisjes së korporatave, e që është modeli anglosakson, modeli kontinental apo gjerman dhe modeli japonez. Profesori i ekonomisë Ermal Lubishtani tregoi më shumë rreth këtyre 3 modeleve të qeverisjes korporative, derisa theksoi edhe atë se cili lloj i qeverisjes korporative mbizotron në botë dhe cili në Kosovë. Në qeverisjen korporative zakonisht ka më shumë rregulla, ka më shumë rregullore, ka më shumë struktura, domethënë për dallim prej situatave ku ne kemi një kompani e cila nuk ka qeverisje korporative, ku vendimarrja kryesisht bazohet te një person. Në atë rast mund të jetë pronari ose shefi ekzekutiv. Kurse kur flasim për qeverisjen korporative, shpërndahet pak kjo, domethënë për shembull strukturat më të zakonshme ndoshta janë bordi i drejtorëve, aty që është ndoshta struktura më e rëndësishme. Pastaj ka një shef ekzekutiv i cili i ekzekuton politikat të cilat i ndërton bordi.
domethënë ka një ndarje të vendimarrjes dhe mandej niveli i tretë mund të jetë drejtorës, për shembull drejtori i financave, drejtori i marketingut dhe kështu. E tash krijimi i këtyre niveleve të ndryshme siguron që atë shpërndarjen pak të vendimarrjes. Modeli anglo-sakson që njihet edhe modeli gjerman, ato fokusi aty kryesisht është te aksionarët dhe te bordi. Kurse te modeli japonez është pak një model pak më ndryshe. Aty fokusi është, ose si më thonë, ka involvim të palëve tjera të interesit, domethënë ka rol ose roli i punëtorëve aty është më i madh dhe roli i unioneve është më i madh aty. Domethënë më shumë palë të interesit involvohen në vendimarrje dhe si më thonë shpërndahet edhe më tutje vendimarrja dhe gjitha mandej aktivitetet që i bën një biznes, si më thonë angazhimi e gjitha janë më ndryshe pak. Por natyrisht modeli anglo-sakson, domethënë, ose për shkak të ekonomive, masisë ekonomive që janë edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe Anglia dhe vende tjera të cilat e implementojnë këtë model. Në Kosovë, qeverisja korporative është ende term i ri, kisha me thënë, domethënë ka pak kompani të cilat kanë kaluar për një niveli të një biznesi familjar tipik në nivel të qeverisë korporative, sepse kjo nuk kupton pak humbje të vendimarrjes, humbje të fuqisë vendimarrëse. Prandaj ne do ta zgjedhim modelin anglo-sakson në gjas, domethënë ku bordi dhe aksionarët megjithatë do të kenë rolin kryesor, kurse modeli japonez ndoshta ka pak më pak gjasa të jetë implementuar në Kosovë. Profesori i ekonomisë Lubishtani foli edhe rreth procedurave që do të përfundojnë një biznes familjar për të kaluar në korporat, si dhe përparësive e dobësive që sjell kalimi në korporat. Po e para është vendimarrje e pronarit ose pronarëve, nëse është biznes familjar e pronarëve të cilët e kanë themeluar kompani. Ne kemi ende kompani të reja, domethënë shumica e kompanive tona janë të themeluar dhe pronari ende gjallë. Kjo nuk kupton pak, kjo do të nënkuptonte pak lëvizjen në fuqi, prandaj ata ka shumë raste ku rezistojnë. Pra është momenti i parë, si më thonë, me përgatitë që një filozofi e tillë është e nevojshme për ne. Një filozofi e re e qeverisë të kompanisë është e nevojshme për ne, ku tash ne krijojmë një bord i cili nuk duhet të jetë vetëm formalisht aty si bord, po bordi ka detyra shumë të rëndësishme, përcakton për shembull strategjinë e rritjes së kompanisë, dizajnon një biznes plan dhe mandej përkujdeset që ai biznes plan po implementohet dhe aksionarët, këtë rast pronarët marrin rol tjetër, domethënë ata kanë rol në përzgjedhjen e anëtarëve të bordit, por nuk mirën me qeverisjen ditore të firmës. E kjo bën pak diferencë se duket sikur një kompani ose një korporat që ke arrit me ndërtu me mund dhe me angazhim disa vjeçar, po e lën tash në dorë të një grupi tjetër të njerëzve, por natyrisht nëse ne dëshirojmë të rrisim bizneset, duhet të ndryshojmë këto dhe duhet të kalojmë ngadalë te qeverisja korporative. E para, përparësi është që ka më shumë nivele të vendimarrjes dhe kjo duket sikur e ngadalson vendimarrjen, por në fakt kjo e bën më të mirë vendimarrjen, më të saktë vendimarrjen, sepse kalon nëpër filtra të ndryshëm, domethënë edhe pastaj testohet mirë para se të mirët një vendim, domethënë diskutohet, është diskutimi më i hapur edhe pastaj ka mekanizma që përcjellin implementimin, ka mekanizma më të mirë cilët e përcjellin implementimin, ka masa parandaluese më shumë, ndoshta ka edhe indikator macmë të qartë. Gjitha këto besoj që e bojnë i rrisin gjasat për sukses më të madh të një biznesi. Tash varet edhe prej sektorit, varet prej firmës, masisë firmës. Domethënë disa firma që janë ende të vogla, ndoshta me kriju ekstra struktura, si këto që ne po themi drejtor, pastaj shef ekzekutiv, pastaj bord të drejtorëve. Kjo mund të jetë kosto për kompaninë. Domethënë ndoshta nuk është ide e mirë. Prandaj varet shumë prej në cilën fazë të zhvillimit është kompania, për cilin sektor po flasim. Për shembull disa sektorë në Kosovë kanë të detyrueshme me qenë qeverisje korporative, të themi në sektorin bankar, në sektorin e sigurimeve, për arsye që nuk lejohet që edhe pronari të jetë edhe menaxheri për shembull, aty duhet është ndarë kjo për arsye të konfliktit të mundshëm të interesit që mund të ekzistojë. Ndoshta një dobësi që kishim mujt edhe me përmend pak është njihet si relacioni i principalit dhe agentit. Këtu principali mendohet që është pronari, kurse agenti është ajo struktura që ndërtohet që ka me i rrit
me i arrit, si më thonë, qëllimet që i ka pronari. Në këtë rast nëse themi një pronari ka qëllim maksimizimin e fitimit, tash do të thonë ja delegon dikujt tjetër këtë punë, që i bën këtë rast agjentit, e tash agenti mund ketë edhe qëllime tjera. Për shembull mund të ketë qëllim për maksimizimin e mirëqenies tij, saj. Këtë rast mund të ketë qëllim për rritjen e rrogës vet, rritjen e mirëqenies vet, domethënë rritjen e shpenzimeve. Prandaj këto e shohim shpesh si temë që ndodh këtu. Në momentin që pak shpërndahet vendimarrja. Tash shefi ekzekutiv për shembull këtë rast ka fuqi të madhe të vendimarrjes dhe në disa raste mund ta nuk po duam të quajmë fjalën abuzim, po mund ta tejkalojnë ndoshta ato që autorizimet që i ka. Me qëllim maksimizimin e mirëqenies tij saj këtë rast. Bizneset familjare shpesh kanë një strukturë më fleksibile dhe dijet se ndryshojnë dhe evoluojnë së bashku me anëtarët e familjes dhe vlerat e familjes. Kjo lidhe me vlerat familjare zakonisht që në kulturë të fortë të kompanisë. Por inkorporimi kërkon më shumë dokumente dhe shpenzime sesa një pronësi e vetme, pra biznes familjar ose një partneritet. Korporata ofron avantazhe të rëndësishme ligjore dhe tatimore. E avantazhet për të bërë një korporat përfshin transferimin e lehtë të pronësisë, vazhdimsinë e biznesit, aksesin më të mirë në kapital, si dhe në varësi të strukturës së korporatës për fitimet tatimore. Të dashur shikues, siç e paralajmëruam më herët, në studio kemi zonën Blenera Osmani nga zyra avokaturës së Diu dhe Qerkinit, që do të flasim për qeverisjen korporative dhe aspektin ligjor të rregullimit të tyre. Blenera, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Zakonisht ne nga zyrja ju ftojmë ekspertë të ndryshëm që diskutojmë për tema të ndryshme sa i përket rregullimit ligjor të kompanive. Kësaj here kemi qeverisjen korporative të kompanive të Kosovës. Sa i kushtojnë rëndësi qeverisjes korporative kompanitë tona? Ka ndalë nga koncepti, patëm storën më herët, nga familja, mendimi do të thotë menaxhimit të kompanive nga aspekti familjar në korporata të strukturuara ku menaxhmenti e din secili detyrën e vet. Në fakt unë mendoj që jo aq sa duhet, për faktin që siç e potencove ti ende kemi kompani të tilla të cilat nuk kanë strukturim të brendshëm. Pra kemi një person i cili mirret me çështje ekzekutive, çështje ligjore, financiare, operacionale, domethënë nuk ka ndarje të përgjegjësive. Kështu që këtu përjashtë mund të ketë disa kompani shumë të mëdha të cilat për brenda si aksionar kanë investitor të huaj. Mirë po. Ata të obliguar me në fakt që nuk është obligative, varet prej domethënë vendimeve të brendshme të kompanive. Sidoqoftë unë e konsideroj si shumë të rëndësishme qeverisjen në një kompani për faktin që e njëjta ofron stabilitet, ofron qëndrueshmëri dhe mbi të gjitha ofron siguri juridike. Pra përmes qeverisjes së mirë në një kompani krijohet qëndrueshmëri, stabilitet edhe e njëjta natyrisht që reflektohet edhe në treg. Mirë shumë, do të thotë unë jam si klient dhe dëshiroj me ristrukturu kompaninë time. Familjarët i kom aksionar, pozitat ndryshme, po shpesh kur ka mos pajtime me një ndodhë ndarja e kompanive, po jo të themi rregullimi i brendshëm i kompanisë ku secili din aksionet e veta. Vite, cili është hapi i parë që e këshillon një klient? Po natyrisht qeverisja e korporatave është një kornizë e cila përcakton marrëdhëniet, detyrat, obligimet, përgjegjësitë ndërmjet aksionarëve, bordit të drejtorëve, menaxhmentit edhe për më tepër edhe aktorëve tjerë kryesor për brenda kompanisë. Pra, ne kryesisht i këshillojmë të gjithë klientët tanë që të fillojnë prej këtyre ndarjes faktikisht të përgjegjësive, se cili strukturim, se cila domethënë aksionarët, bordi i drejtorëve, pastaj edhe aktorët tjerë apo stafi të kenë të qartë përgjegjësitë edhe obligimet e tyre. Duke vënë në dijeni secili për përgjegjësitë që i ka, natyrisht që minimizohen në masë shumë të madhe rreziqet që mund t'i shkaktohen një kompanie. Pra, përmes një qeverisje të mirëfillt, kompanitë
janë shumë më të fuqishme, më stabile, edhe natyrisht do të kenë shumë më shumë siguri juridike për brenda, për më tepër, natyrisht ajo reflektohet pastaj edhe tek palët e treta, sepse ne gjithë e dim, natyrisht të gjithë kontraktorët në treg kanë dëshirë me pas marrëdhënie kontraktuale me një kompani e cila ka stabilitet, sepse natyrisht... Edhe bankat financojnë një kompani që ka rregull... Po, sepse nëse po e zëjmë, po e marrim një shembull një kompani e cila nuk ka rregullim të brendshëm të mirëfillt. Natyrisht ajo nuk ka stabilitet, nuk ka qëndrueshmëri, edhe natyrisht ka probleme të shumta për brenda. Cilat mund me qenë problemet të brendshme, për shembull? Po mund të kemi për shembull në kompani që keni bashkëpunuar me ta. Mos implementimi i dispozitave ligjore apo regulative, mos implementimi i akteve të brendshme. Natyrisht si pasojë mos implementimi të këtyre obligimeve ligjore që kanë kompanitë në sektore të ndryshme mund të kenë edhe sanksione nga autoritetet përkatëse. Kështu që në vend se ato të përqendrohen në ofrimin e shërbimeve të klientët e tyre apo zgjerim në tre kryesisht, ato duhet të mirën me problemet të brendshme dhe natyrisht nuk mund të ketë efikasitet në një kompani e cila natyrisht gjatë gjithë kohës duhet më u marrë me problemet të brendshme në kompani. Do thotë, për marrim si shembull procedura e menaxhimit të keshit, që është një procedurë që shumë kompani nuk e kanë, se pronari mendojnë që paret e kompanisë, paret e veta i merr i shtin xhep e blen një kerr të shtrejtë dhe i vonon mas nëna furnitorët me pagu, po sikur të kishte një qeverisje korporative me bardh ku mbikëqyrët, aprovo dividendet, ne aprovohen gjitha këto, nuk do të ndodhte kjo. Nuk do të ndodhte. Natyrisht kjo tek kompanitë që janë natyrisht me profit shumë të madh, është obligative dhe të rregullohet. Sepse natyrisht nëse nuk ka një sistem të mirëfillt të rregullimit të proceseve financiare, juridike apo edhe etike, aty nuk ka më stabilitet. Nuk ka ndarje të përgjegjësive, sepse siç po e potencon ti nëse drejtori ekzekutiv apo edhe pronari nuk te i kalon hapat e ndërmarrjes së veprimeve për shpërndarjen e dividendës, aty natyrisht që nuk ka kontroll financiar më. Kështu që natyrisht është shumë faktikisht është e rëndësishme që të ketë rregullim të brendshëm, të ketë një qeverisje të mirë në një kompani, sepse me vetë faktin që implementohet të gjitha rregullat, fillimisht rregullim ligjor, rregullim financiar, pastaj ka transparencë për brenda një kompanie, ka llogaridhënie dhe natyrisht edhe besim në fund, aty natyrisht që nëse të gjitha këto tipare i ngërthen një kompani ndër vete, ajo do të jetë shumë e fuqishme, do të ketë shumë më shumë stabilitet edhe natyrisht në fund do të jetë më fitimprurse. Traktonin sa është praktik, sa është duke u praktiku, do të thotë që të rregullohet kjo çështje aspektin e sa kompani, unë nuk një shumë kompani që kanë borde, do të thotë një prej arsyeve kryesore pse kemi një qeverisje korporative është që të kemi llogaridhënie siç përmendete, një formë është që të kemi një bord që është i pavarur nga ekzekutivi dhe e mbikëqyr dhe e delegon detyrat që ka. Sa është praktike kjo te kompanitë e Kosovës? E thash edhe më herët, nuk është në nivelin e duhur, kryesisht ende nuk është kriju të na kultura e duhur e qeverisjes së mirë brenda një kompanie. Kështu që ne kryesisht mundohemi të gjithë klientëve tanë me i sugjeru që qysh në fillimet e tyre të bëjnë një qeverisje të mirëfillt për brenda kompanisë, të ndajnë përgjegjësitë, të bëjnë llogaridhënie dhe natyrisht kështu kompania do të jetë shumë më e qëndrueshme dhe efikase. Kryesisht këto kompanitë, mos them kompanitë e mëdha, mirë po kompanitë, sidomos ato startup fillestare dhe kompanitë që janë ndoshta të mesme nuk e kanë të rregulluar strukturimin e brendshëm, edhe natyrisht kur kanë ndonjë problem për brenda, atëherë vinë për konsulta dhe atëherë natyrisht që mundësitë për zgjidhje të mirë janë shumë të pakta. Shumë të vogla. Domethënë që është më mirë mi parandalu problemet se mu marrë me pasojat. Natyrisht. Sa kohë merr për shembull nëse një kompani vjen edhe thotë në rregull, na jemi kjo kompani edhe dëshirojmë me e bani restrukturim të brendshëm të kompanisë dhe aspekti ligjor dhe operacional është shumë e rëndësishme
kthehet në një kompani që është funksionale, sa kohë merr për një ristrukturim i tillë? Natyrisht kjo varet prej pjesës së tregut që i takon ajo kompanisë, sepse jo të gjitha kompanitë kanë rregullim të njëjtë. Varet në çfarë sektori është, sepse secili rregullim, secili sektor ka rregullim të veçantë. Po flasim për shembull, ndryshe është rregullimi i një kompanie e cila është pjesë e sektorit energjetik, ndryshe rregullohet një kompani e cila është pjesë e sektorit të telekomunikimeve për shembull. Kështu që nuk mund të themi që mund të merr kohë për shembull një muaj apo dy, sepse krejt varet prej kompanisë edhe sektorit, gjithsesi sado që zgjat përpilimi i praktikave të qeverisës brenda një kompanie është shumë më e vlefshme, sepse fillimet e një kompanie edhe krijimi i qeverisjes së mirëfillt, qysh në fillim të kompanisë, natyrisht që do t'i krijoj shumë më shumë stabilitet asaj kompanie, edhe nuk do të mirët me problematika të shumta që mundet me i pas gjatë rrugës së ushtrimit të veprimtarisë së saj. Sa kompani jeni duke, a keni për momentin klient që jeni duke asistu në Po, natyrisht. Ne kemi shumë kompani klient tanë të cilët na kanë besu në krijimin edhe ofrimin e këshillave tona sa i përket qeverisjes së brendshme organizative. Kështu që për momentin natyrisht besoj nuk mundemi m'jau përmend të gjithëve emrat, mirë po kemi klient të shumt të cilët në baza mujore i suportojmë me këshilla tona dhe cilët besoj që me vetë faktin që kam persona të angazhuar dhe ja u lehtësojnë këtë proces, natyrisht ata kanë me qenë të fokusum në bërje të biznesit, sepse besoj është logjikisht, është shumë logjike kjo që nëse bordi drejtorëve apo menaxhmenti një kompanie fokusohet në të bërit të biznes dhe natyrisht persona të tjerë si për shembull zyrtar, ligjor, financiar dhe teknik mirën me përgjegjësitë e veta. Do të thotë ndarja e përgjegjësive për brenda një kompanie është tetë e rëndësishme për kompanitë të cilat synojnë të kenë stabilitet, jetëgjatësi dhe natyrisht edhe të jenë më shumë fitimprurse. Janë më të suksesshme, do thotë për merit, me fjalë të tjera, për merit performancën dhe produktivitetin e kompanive, duhet të kemi strukturë të qartë ligjore që nënkupton qeverisje korporative. Shumë e vërtet, përkundër krejt kësaj që po i potencon ti, një qeverisje mirëfillt garanton edhe trajtim të barabartë të aksionarëve, të stafit, garanton që për brenda kompanisë shumë lehtë të identifikohen problematika apo gabime, ka koste shumë të vogla. Pastaj pajtueshmëria me dispozitat ligjore është shumë e madhe. Këto janë shumë e rëndësishme, do të thotë përveç krejt që kompania ka stabilitet, edhe është më fitimprurse natyrisht që ka edhe këto faktikisht profitet të tjera të cilat i ofron një qeverisje e mirë. Linera, faleminderit shumë për këto informata. Ne shpresojmë që shumë pronarë të kompanive kanë përcjell këtë intervizë dhe do të mendojnë seriozisht se si ta riformatizojnë kompaninë apo ristrukturojnë kompaninë vetë. Faleminderit shumë. Të dashur shikues, shkojmë me një blok të shkurt marketingu dhe kthehemi për pjesën e dytë të emisionit 7 ditë me Panxhën. Shpesh në rastis të dëgjojmë fjalën negocim, gjë që në shumicën e rasteve e ndërlidhe me drejtuesit e institucioneve apo kompanive që realizojnë marrëveshje me palë të tjera. Por aftësitë negociuese nuk zbatohen vetëm për këto role, me që këto aftësi janë cilësi të qëndësishme që ndihmojnë 2 ose më shumë palë të bien dakord për një zgjidhje të përbashkët logjike. E në fakt, të gjithë ne negociojmë çdo ditë në mënyra e kontekste të ndryshme. Por ajo që është e rëndësishme është të dini të negocioni siç dohet, e kjo veçanërisht kur jeni në vendin e punës. Derisa për bizneset, trajnimi i punonjësve për të negociuar në mënyrë efektive mund të ketë një ndikim të drejtë për drejtë pozitiv në rolet e tyre aktuale ose të ardhshme të punës. Lidhur me këtë, Swiss Contact në Kosovë përmes projektit PPSE dhe FEGO projekt në bashkëpunim me klubin e prodhuesve të Kosovës organizuan trajnimin mbi aftësitë negociuese për kompanitë vendore.
Fisnik Reqica, menaxher i projektit PPSE, tregon më shumë detaje rreth trajnimit dhe arsyeve pse kanë vendosur ta realizojnë. Shkallësitë e negocimit janë jashtëzakonisht të rëndësishme, si sfis kontakt në projektet që menaxhojmë dhe implementojmë në Kosovë, të financuara aktualisht nga qeveria zvicerane dhe qeveria suedeze në sektor të ndryshëm, është pasi shumë e nevojshme që këto shkallësi të zhvillohen në Kosovë për partnerët tonë, për bizneset që operojnë në sektor, nga se janë të rëndësishme në gjitha fazat e zhvillimit të tyre. Do të thotë bizneset prej momentit kur fillojnë të operojnë në çdo ditë të tyre të punës, e në veçanti gjatë zhvillimit, negocimin e kanë si një shkallësi kyçe, e cila determinon pak edhe mënyrën e zhvillimit të tyre, marrëveshjet që i bëjnë, si dhe situatat mandej në të cilat gjenden. Ky trajnim po organizohet, mundemi me thonë për herë të parë, në një format të tillë në bashkëpunim me klubin e prodhuesve të Kosovës. Është një trajnim që bizneset dhe ndërmarrësit e Kosovës i ekspozon në praktika ndërkombëtare të negocimit, edhe pse ndërmarrësit tonë dim që kanë përvoja të tilla në baza ditore, si në tregun e brendshëm ashtu edhe në eksporte. Praktika ndërkombëtare i bëjnë do të thotë më të vlefshme mënyrën se si ata negociojnë, përmirësojnë shkallësitë e tyre, mirë po gjithashtu i mësojnë edhe si të qasen tek partnerët ndërkombëtar. Interesimi ka qenë relativisht i mirë, duke pas parasysh se është një hera e parë që po organizohet në trajnim i tillë. Sepse është pa e nevojshme, e kemi pasur do të thotë që në panajiret që mbështesim, në panajiret që kemi marrë pjesë, në analizat me biznese, në takimet me biznese, kemi pasur që negociatat dhe shkallësitë e negocimit janë të rëndësishme që të zhvillohen tutje. Edhe nuk ka ndonjë limit se deri ku mund të zhvillohet një ndërmarrës pa secili individ për të përmirësuar aftësitë e veta të negocimit, edhe sidomos tash kur po e shohim se kompanitë po rriten, si në numër ashtu edhe në madhësi, po depërtojnë në tregjet e jashtme më shumë se në të kaluarën, kanë ekspozim ndërkombëtar më të madh, edhe gjithashtu ka numër më të madh të kompanive. Kjo i bën të nevojshme këto aftësi, nga se për të pozicionuar në një zinxhir tregtar në Kosovë, do të thotë duhet negociosh me blerësit e produkteve finale, për të depërtuar në eksport, duhet negociosh me distributorët, për të bërë një marrëveshje në një panajër ndërkombëtar, gjithashtu kërkohet shkallësi negocimi, e mandej marrëveshjet që arrihen edhe rezultatet e këtyre marrëveshjeve, efikasiteti i tyre varet shumë nga suksesi i negocimit, nga trajtimi i gjitha aspekteve të cilat janë negociu, qoftë ato financiare, jo financiare, kushtet e pagesës, marrëveshjet me furnitor, marrëveshjet me partner, si me thonë, me konkurrencën, që kanë në treg, po dhe me blerësat final të kompanive. Përfaqësuesit e kompanive nga sektor të ndryshëm folën rreth arsyes së pjesëmarrjes si dhe asaj që presin të përfitojnë nga trajnimi. Jam këtu me ftesën e klubit prodhuesve dhe Swiss Contact. Mundësi përse dhe jam shumë falënderues se jemi të marrë leksione shumë të mira në fushën e negocimit, që besoj që kanë me kallëzu shumë të levërdishme. Po, e kom vlerësuar se shumë të rëndësishme se negocimi është alfa dhe omega e secilit biznes, dhe mendoj që çdo ndihmë, sado e vogël që është, ose në këtë rast sado e madhe që është e mirë se ardhur. Arsyeja pjesëmarrës së këtij trajnimi është rëndësia e temës e cila diskutohet në këtë ditë. Neve si ndërmarrës edhe si kompani ballafaqohemi çdo ditë me negocim, për shkak të punës që bëjmë si prodhues, po ashtu si shit neve çdo ditë përballemi me pozita negociuese dhe do të thotë përditshmërinë e kemi çdo ditë negocim. Duke pa ligjëruesin edhe organizimin e duan, po besoj që ka me qenë shumë efikas dhe ka me na ndihmu shumë në të ardhmen tonë për negocime të ardhshme. Vesa Shehu nga klubi i prodhuesve të Kosovës tregon arsyeën e kësaj iniciative, interesimin e kompanive si dhe atë se nëse pritet të ketë trajnime të ngjashme në vazhdim. Klubi i prodhuesve të Kosovës, në bashkëpunim me Swiss Contact, duke pa të nevojshme që sektori privat, posaçërisht kompanitë prodhuese, ka nevojë për zhvillimin e aftësive të tyre komunikuese, posaçërisht sa e përket negocimit,
Atëherë edhe në fakt mori iniciativën edhe patë nevojshme mbajtjen e një trajnimi të tillë mbi aftësitë negociuese. Një kërkesë e tillë posaçërisht është parë nevojshme gjatë kur kompanitë po kanë nevojë për zhvillimin e aftësive të tyre negociuese, gjatë gjetjes së tregeve të reja dhe gjatë kontakteve me klientë të jashtëm, përpjekjeve të tyre për eksport të produkteve. Në fakt, interesimi ishte i lartë sa i përket pjesëmarrjes, posaçërisht duke marrë parasysh se edhe trajneri është një ndër më të mirët sa i përket kësaj lamie, por kësaj radhe ishim më të kufizuar sa i përket numrit të pjesëmarrësve, po besojmë që do të kemi mundësi që së shpejti të organizojmë edhe trajnime të tilla të radhës. Ndryshe të qenit në gjendje për të negociuar në mënyrë efektive ju ndihmon të arrini marrëveshje, të arrini objektiva, të shoqëroheni më mirë me njerëzit dhe në fund të jeni më produktiv dhe më të suksesshëm në punë. Prandaj trajnimet e tilla janë çdo herë të mirëseardhura. Të dashur shikues, për të qenë ndërmarrës i suksesshëm duhet me pas shumë shkatësi. Një nga shkatësitë kryesore është negociimi. Negociimi për një marrëveshje për shitje, negociimi për një marrëveshje për blerje, për ndërtimin e objektit, për qira e shumë gjëra tjera negociohen në baza ditore në bizneset tona. Për të diskutuar për teknikat dhe strategjitë e negociimit, e kemi profesorin e nderuar, zotrin Habibi Shamon Nikolas, që do të na shpjegon se cilat janë teknikat e negociimit. Dear Professor, thank you for joining our TV show. Thank you, Astrid. I'm really happy to be here. And this started all with Swiss Contact that brought me to Macedonia, and then we're coming here to help the community and the people here. Yeah. So it's the first time in Kosovo? Yeah, this is the first time. First time in Kosovo. Okay, so you've been teaching in university for how many years? Oof. You want to know my age? Not your age, but at least. Many years, like 20 years or so. 20 yes. years or so, yeah. It's been a long time. And you are specialized on? Negotiation, conflict management, the part of marketing, commercial negotiation. Mm-hmm. And then you might wonder, what is negotiation, right? Probably. Yeah, how do you define negotiation? Because everyone is talking about negotiation, but they do it on a daily basis without realizing that they are doing it. Exactly. Well, I tell you, there are at least two situations where you need to negotiate. When you need somebody from somebody else, and when somebody else needs something from you. Mm-hmm. Or where there is conflict, There's a conflict, so how can we negotiate that conflict? And that's part of negotiation. Now, you can also think about, I don't negotiate because I'm not a commercial or entrepreneur. But yes, you negotiate with yourself. Mm-hmm. When you're about to wake up, you say, well, should I go to the gym or should I not? So you start talking to yourself, those mm-hmm. internal conversations. That's a negotiation with yourself. So that's one of the most important ones. Well, what would you, now you have an entrepreneur who comes to you and says, Professor Habibi, I need your support. I want to improve myself, my negotiation skills. How would you approach that? Well, the first thing is to understand what your talents are, what your skills. And so you can actually learn new skills, new tools, new tactics. For instance, we give most of my students the methodology of deal, which means the drivers, what is driving the negotiation. It's a methodology for negotiation. Structured methodology, yeah? Yes, and we can give them tools and skills. So how do you do that? By practicing and give them the theory. We have the concept of tradables. That is also a concept in negotiation. Mm-hmm. So there is science, let's say, behind negotiation. It's not as simple as just sit down, you are eloquent, you can do good talking, but sometimes you ask the question, why I didn't get the deal? Maybe you made some mistakes that you didn't realize that you are making. So with the structure, you can see step by step how to avoid those mistakes. Exactly. And for instance, when you're negotiating with different cultures, that's a really challenging activity. Why?
because you say something non-verbally, verbally, and that might make a mistake in a different culture. That might mean something differently. And that could create a barrier of negotiation. So even if you are a good negotiator, maybe you make a mistake because you didn't know how to deal in a different culture. And you ask me, well, how do you do that? If you go from A to Z, you learn the steps, but also you can use your intuition. So you can have a methodology, but in a moment of action, you can go, well, I don't have to go from A to C. Maybe I go from B to C or from B to D. So it's about body language as well. When you say intuition, it's about reading body language and seeing the atmosphere in the room, and all those have to be taken into consideration. Definitely, when you are with somebody, I mean, people think that people are like themselves, and that's not true. We are all different, and thank God we're different. So we need to understand the differences, and the key in negotiation is to understand the other side, to know what they want, to know their needs, to know their wants and needs and interests. How do you find out those information? I ask questions, and I ask questions first. Do you do that prior to the sitting? Yes, definitely. I ask questions. Or during the meeting? Prior and during, you know. So prior, I investigate. I do some research about the person that I'm gonna, or the company that I'm visiting, and also once I get there, I ask questions like what their needs are, what really they're looking for, what is their objective, what is their vision of what they're doing, you know, if it's a sale or, and after they tell me that, then I can, knowing my needs, I can find solutions based on their needs. But I tell everybody that if you start with the other person, if you start by asking questions to the other person, you get much more than if you start from yourself. So in other words, you need to be less selfish, and you need to be more collaborative with the other person. So that it's difficult because we are in a mindset that this is what I want. And instead of asking the other one, okay, well, tell me what is your need and what do you want to find out of this negotiation? What is your objective? And if you do that, then most likely you will get a better result than if you start from the need of the other one, you get a better result than if you start from what I need, because you can block the other one by telling what you need. So basically, negotiations, mostly in the business, have to finish with a win-win scenario. Well, win-win is nice, and you know, it is in a way it's theoretical. But sometimes some people win a little bit more, and the other one win a little bit less. I have a situation where a long time ago, when I was negotiating, and it was the 5th time with the same client, and I told him, okay, let's talk about win-win. It's okay if I win a little bit this time and you win a little bit more. And the next time I win a little bit more and maybe you win a little bit less, you know. And so in average, we do a win-win, because in life, it's not 100% win-win, you know. So sometimes you need to sacrifice something to get what you want. And so the question is, are you being prudent? Are you being just? Are you being temperate in the negotiation? Do you use discernment? Do you ask, what do I need to negotiate? What is negotiable? What is not negotiable? And what does not need to be negotiated? We need to question ourselves so we prepare. Because see, the problem is that people, when they go into negotiation, sometimes they actually negotiate what is non-negotiable or what doesn't need to be negotiated. For instance, if you are actually, it doesn't need to be negotiated because it's given. What do I mean? Let's assume that you are a consultant and you are thinking to negotiate with your client. And if you negotiate reimbursement of your travel expenses and things like that, that's a given. You don't need to waste your time on that. You think about the essentials that you need to negotiate, and then those other things, those are references. Those are standard. So people need to concentrate on what is really need to negotiate and not what is already given. So that organizes you a little bit, you know. Because we are very limited on time in terms of the interview, and I want to ask you so many things, but I have here 2 books that you published. Yes. So I'm gonna
Be a keen reader of those two books, because I want to know everything what you wrote here about negotiation. But one of them is Negotiate Like a Phoenician. Yes. Where did you get this title from? Well, I just thought about it. I mean, it's like, well, actually, I tell you the truth. I never told anybody on TV. When I was younger, at the university, the dean of the university told me, "You are the Phoenician of education," and that got into my mind. I said, "Why?" And so the Phoenicians. Then I came up with the Negotiate Like a Phoenician. What are the best practices of history to negotiation? The Phoenicians. Why? Because the Greek talk about them, Herodotus, he talks in the ancient historians, and everybody else, the Jewish community, talk about the Phoenicians as the King Solomon negotiated the Temple of Solomon building with King Hiram. So they are famous negotiators through history. So we did a historical research, and we find out that the Phoenicians were one of the best negotiators. That doesn't mean that they're the only ones, but they are the most famous. And they are good, bad, and evil. We get the best practices from the Phoenicians. And you might wonder, who are the Phoenicians? Who were the Phoenicians, right? Well, the Phoenicians were the Canaanites in the Levantine region between Syria, Lebanon, Israel, Palestine, all that area, and all the Mediterranean. So they have thousands of years, very successful commercial globalization of the first globalizations, and without war. They always negotiated, making deals. And they never went to a place, like for instance, Malta. They didn't conquer Malta. They were negotiating with Malta, and they make Malta a richer place than it was, and they taught their locals how to negotiate. So that's really nice and historical, and I tell you why we choose the Phoenicians. What, do you have a Phoenician blood? I haven't tested myself, but there might be some in there. Yeah. Originally, you are from? Well, my parents are from Lebanon. Lebanon, yeah. I was born in Mexico. Yeah. I live in the U.S., and I teach all over, wherever people take me. And so where can we find this book? In the Amazon? Yeah, you can find it, or you can send me an email, and I can direct you. What is the price of it? In the market? Yeah. I think it's $24.95, something like that. $24.95. Can you Yes. give it to me for 20? No. Are you sure? Well, why? I mean, 20. Let me tell you something. Let's make a deal. 20. What is what you're gonna get out of that? Much more than The price. the 24, right? So you're you gonna have make. a Phoenician blood then, definitely. I can tell you have the Phoenician blood. Now you've been to Kosovo, and we have entrepreneurs who watch this. What advice would you give to them in terms of training the staff in negotiation? Okay, well, what advice I give to them is for training or negotiation. I mean, people believe in general that they are intuitively negotiators. They don't need to be trained. But that's a big mistake. So, because you need a methodology. There is an art and a science of negotiation. The art is everything that you have, your charisma, your communication style, all of that, the body language, but there is a science as well. And the science helps you to organize your thoughts. So I think it is like everywhere in the world, where people believe, I am a good negotiator, I don't need training. Or people think, I don't need to that's not for me. The problem, and I think, and this is for all my Kosovan friends, is that if you don't negotiate like a Phoenician, then you will position yourself. And when you position yourself and the other side position themselves, there is no deal. Or maybe they go opposite sides and they polarize. And the difference between negotiating like a Phoenician and, let's say, Spartan negotiation, just to make it historical, is that the Phoenicians are collaborative, whereas the Spartans were more competitive. It's good to compete, but it's also good to collaborate. So it's a mixture. So we need to learn that. And that's why I give the advice, yes, you need to have, especially entrepreneurs, have the environment of your company. Through a negotiation process, you can make a better results and better
relationship within the company. It's internal and external, because the internal negotiation is more complicated than the external. We have another book here, but I hope we're going to do another interview to get in more depth into this title of the new. This is the newest book you have. Yes. Well, there are other chapters of books that I've written, and there is other before this one that is called Deal, Guidelines of a Flawless Negotiation. I couldn't bring it this time, but next time I'll bring it. Okay. Dr. Habibi, you don't train politicians. Well, that's a good point. Commercial. That's a good, no, I mean, I had in my conferences, there been politicians or diplomats that they've been attending. And if they want to be trained, I would love to do it, because sometimes I don't get into politics, especially because it's too complicated. It's complicated in the sense that, in fact, I did train one of the political parties in Mexico in one conference. So yes, I have trained some people in the government, and there are some senators that have been in my conferences. But specifically, I don't look for that. It's just if it happens, it happens. I look more into the commercial because that's my strength. But if it happens, I'm more than happy because I have the experience. It's a good market here in Kosovo because our politicians really need some negotiation skills. I'm welcome. So hopefully we're going to organize a course. We'll make a good price for them. Okay. Yeah. Well, we'll see. I negotiate the price, you do the training. No, I negotiate the price and I do the training. Okay, Professor, thank you. It was really a pleasure to meet you. Thank you. And have you in our TV show, and I wish you. No, it's great, and I'm so blessed to be here. I'm really happy, and I hope to come more times. Okay, thank you. Thank you. Të dashur shikues, ka që ishte për këtë intervistë, kemi një blok të marketingut dhe kthehemi pas pak. Të dashur shikues, ka që ishte për sonte. Ne ju urojmë një vikend të mbar dhe shihemi në javën e ardhshme për storie të reja për ekonominë dhe biznesin. Natën e mirë.